tënd, Shqipërisë tënde, të të gjithëve, është që të diskutohesh. Unë, sa po kam rritur në studio, një nga kolegët që unë çmoj më shumë, natyrisht shumë i vlerësuar gjithandej në për të, Armand Shkollaku, mandi përshëndetje, mirë se erdhe. Mbrëma. Se që kam një përshtypje që ti këto kohët e fundit ke bërë me një lloj frekuencë televizie shtetit. E kam kështu të gabuar unë apo ke qelluar? Jo. Jo. Pra e ke ndjekur ditë e fundit. Oh, okay. 2-3 ditë. E ke ndjekur këtë që gjithë këtë zhurmën dhe zhurmën e jashtëzakonshme. Shiko, duhet të bëj një pyetje që më ka shqetësuar gjatë gjithë kohës. U bën 10 vjet të veprimtarisë kryeministrit Rama, është një kryeministër është pranuar nga miqit e armiqtë e tij, një kryeministër shumë i fuqishëm. Shumë i vokabularizuar, jo domosdoshmërisht unifikues, por kjo nuk ka rëndësi, dhe njëkohësisht jo shumë prezent në qeverisjen e vendit, por shumë prezent në ngjarje të mëdha siç janë inceneratorë, tendera, kanabizi vendi e kështu me radhë. Mendoj që ka një shqetësim, të bën ty përshtypje mungesa e vazhdueshme e dëshirës së kryeministrit për të mos mbajtur asnjë lloj përgjegjësie personale. Sigurisht që të e kemi thënë vazhdimisht se gjithë të skandale që ti përmendë Kalimthi, po ka dhe shumë tjera. Ai është munduar gjithmonë t'i lajë duart me shprehjen e famshme që faji është personal, përgjegjësia është individuale, midis dyve drejt ka dhe një drutë shtrëmbët. Por unë këtë e shoh të lidhur jo thjesht me përgjegjësinë politike ose përgjegjësinë morale, por unë e shoh këtë me filozofinë e Edi Ramës. Që kur ka qenë kryetar bashkiete deri sot, do të them po të fusim dhe 12 e sa kusur vite që ka qenë në pushtet, pra shkojnë rreth 23-24 vjet që është në pushtet, unë mendoj që filozofia e Ramës ka qenë si thua pushteti si qëllim në vetvete. Pra nëse tek politikan tjerë ose tek politikanë që do të dëshironin, pushteti do të konsiderohet thjesht si një mjet për të arritur një qëllim që është përmirësimi i njerëzve, rritja ekonomike, lënia e një trashëgimie të mirë, pra për këtë arsye hyn njeriu në politikë, mendoj unë. Kurse këtu qëllimi është harruar dhe pushteti është kthyer në qëllim vetvete nga mjet. Dhe pse e them të për Ramës në mënyrë specifike? Po të shikojmë për shembull 10 vitet e mandatit të Ramës duhet kërkosh me qëri për të gjetur një punë të hajrit. Pra, ka pas një buxhet frikshëm, rreth përveç parave për investime publike që dalin nga buxheti, po të shtosh dhe borxhin që është marr, janë afërsisht 8.5 miliard euro, produkti të cilave sot është pothuajse zero. Kolegët e Top Channel dy javë më parë afërsisht kishin nxjerrë një investigim për mua shumë serioz, shumë të mirë. 2 miliard euro ka kushtuar deri më sot rilindja urbane. Shatriban, pllaka, lëyerje, çlëyerje, 2 miliard euro. Për një vend si Shqipëria. 2 miliardë euro janë shumë. Këto janë vetëm për lindjen urbane, nuk po hyn ke koncesionet e tjera të tjera që janë miliardë të tjera. Çfarë kanë bërë në lindje urbane pa me kamera, me dëshmi konkrete, me fakte që një pjesë dërmuese e tyre kanë hikur. Shatrivanët ishin mbushur me betkoca, me beturina, objektet për cilat janë harxuar miliona euro shërbenin si VC publike. Pra gjithë kjo ka qenë si thua një mënyrë për të marrë para, po pa i hyrë analizës e kemi thënë vazhdimisht historinë e rilindjes në qeveri, thelbi është ky, që Edi Rama nuk ka për qëllim që të punoj. Njeriu që punon, që bën vepra, që merr përgjegjësi, jep edhe përgjegjësi. Pra për çfarë mund ta kritikosh Ramën? Fushata e fundit e Edi Ramës ishte pas një premtim, edhe 2017-s. Edhe kjo e fundit, premtimet që ka bërë në 2013, me që përmende 10 vjeçarin, po t'i marim sot, nuk është përmbushur asnjë prej tyre. Duke filluar nga e famshme shëndetësi Falas, plus kartën e sigurimit universal të shëndetit, kryq, ministri u thirë për të dëshmuar spak, po të flasim për buxhetin për arsimin që do ishte që në mandatin e parë 5% e GDP-s kryq, po të flasim për investimet në bujqësi e kështu me radhë, për heqjen e TVSH-s, për ushqimet e shportës, për lehtësimin e çmimit të energjisë për pensionistët, për ilaçet falas për pensionistët. Ku janë? Në 10 vjet gjithë kjo shumë e madhe para shumë përmenda, janë rrit pensionet me 6000 lekë apo me 8000 lekë vjetra,
që më mirë mos i rrisin se sa të tallen me dinjitetin njerëzor. Kështu që si mund të kërkosh përgjegjësi dikujt që është i papërgjegjshëm që në fillim të ti për të mos bërë asgjë? Domethënë i vetmi qëllim është pushteti, ti e përmendë, del kudo, flet kudo, çfarë është? Është propagandë. Shiko qarë vjetre, më në mënd në muajt ose në javët e fundit për para zjedheve parlamentare e në fundit, të gjithë shihnin një loj qetësie të kryeministrit, drejtusit majorancës, drejtusit të partisë në pushtet, një loj qetësie për atë që mund të ndodhte me konfrontimin politik me partitë e opozitës. Dhe njerëzit, edhe analistët më të mirë në vënd atere, nuk ishin në gjendje që të thonin ku e gjen ky këtë qetësi, sepse akoma nuk ishin dalë historitë patronazhistëve, llogaritjes, blerjes votës e kështu me radhë. Po ndërkohë, jemi tani do jenë zgjedhjet bashkiake, por edhe pastaj më vonë zgjedhjet parlamentare. Tani ka një frikë në frontin opozitar që kryeministri sërish ka një lloj qetësie o akrobacie, do kisha thënë unë, sepse ai mund t'i fitojë të dyja këto zgjedhje. Tani, le ta supozojmë një moment që kjo do ndodhë, për të keqen e vendit, për të keqen normale të shëndetit mendor të shqiptarëve. Në qoftë se kjo mund të ndodhë, Mandi, çfarë debati do të duhet ishte nxitur në vend që ky vend të tregonte që pavarësisht vendimit o rezultatit të zgjedhjeve, se po të qëndroj, le të qëndroj edhe 73 vjet. U pa puna, ne kemi pas atë tjetrin, nuk është çuti në këtë vend. Po në këtë vend, në njerëzit e këtij vendi, çfarë debati do duhet të nxitej tani? Është e vështirë, sepse kemi tentuar vazhdimisht të nxisim debate. Është e vështirë për shkak sepse duhet pranuar që edhe fibra opozitare gjatë këtyre viteve ka marrë një goditje, sido që të jetë. Opozita është ajo që prek telat dhe nervat e pjesës dërmuese popullsisë që një demokraci vepron normalisht që pakicën ta kthejë në shumicë. Ju përmendët qetësinë e Edi Ramës në zgjedhjet e kaluara, po ajo qetësia ti i buron nga i fak shumë i thjesht. Ai kishte mbyll pazari për ndryshuar ligjin elektoral. Si asnjëherë tjetër në Shqipëri, ligji elektoral u ndryshua në mënyrë të njashme, një marrëveshje ndërpartiake si ajo e 5 qershorit u hodhën plera, megjithëse u nënshkrua në shtëpinë rezidencën e ambasadës amerikane, dhe Rama me qetësinë që juve përshkruat, shkoi në parlament me opozitën e atërshme që njihet si opozita korporatave sot, votoi ndryshimet elektorale në më pak se sa një vit nga zgjedhjet që dhe Odiri e ndaloi, e kritikoi dhe Venecia nuk e rekomandoi. Gjatë ajo hiku. Pra ai mori zgjedhje paraprakisht pa hyrë në zgjedhje. Pra tentoi të marrë ato me ligj, duke ndryshuar mënyrën e njëjtë për të mos folur pastaj për bandat, për dorinë e pushtetit, tej fryrjen e administratës, për një vend si Shqipëria 185.000 njerëz sot punojnë administratë, shumëzoj me 3. Hiqi gjysmat, se mund mos votojnë për Edi Ramën, janë 200.000 vota që ai kontrollon me telefon me patronazhistët që përmendët ju dhe në çdo orë të ditës votimeve i thret për shkuar për të votuar dhe për treguar se si kanë votuar. Pra, ky debat unë mendoj që është tek kaluar. Këto njerëz që dinë kanë provuar vet, nuk ka shqiptar mendoj unë që se kanë ndier presionin, të paktën në zgjedhjet e kaluara, nuk po them përpara, që se kanë ndier presionin e pushtetit tek vota, është e pamundur. Në një mënyrë ose në një tjetër, ne nxorëm vetëm listat e patronazhistëve atëherë, por në servat e Partisë Socialiste ishin listat e atyre që marrin asistencë sociale, listat e atyre që përfitojnë kemp, listat atyre që kanë një legalizim. Grupe që janë vulnerabële, kanë të pamundur ata të mbajnë, të kenë mendimet e tyre politike, kur vjen vuna të... Vulnerabële, i vënë si Shqipëria, janë një pjesë konsiderushme a popullsisë. Kështu që ky është i debatit e kaluar, i vetëm debat, mendoj unë, që unë kam qenë prej kohësh, si të thuash, në një krah, i rreshtuar në kuptimin që kam thënë gjithmonë sloganin e famshëm që dihet, aksiomën që një pushtet autoritar, një regjim nuk mund të rrëzohet me votë. Prandaj atëherë kam mbështetur dhe dalë nga parlamenti të opozitës dhe dalë nga zgjedhjet lokale, por me kushtin që kësajt i shkojë deri në fund. Pra në qoftë se nuk do lejoheshin të mbahen zgjedhjet lokale, nuk duhet lejoheshin të mbahen zgjedhjet lokale. Jo dile aty me dy dahulle ditën e zgjedhjeve, sikur ishte lëvizja mjaft që bënte disa veprime simbolike. Opozita është forcë. Dhe nëse opozita ka të drejtën në anën e saj, unë jam i bindur plotësisht. Do me thënë, ti mendon që për momentin publiku në Shqipëri, pra njerëzit që mbetin në Shqipëri dhe që do votojnë dhe që kanë interesa sepse jetojnë në këtë vënd, ti mendon që ata
nuk kanë një, si më thënë, nuk ka sot në Shqipëri një narrativ që mund të treg, mund t'i bënte njerëzit të interesuar për ndryshimin? Shikoj, narrativa që mund të ishte që njerëzit i bënte të interesuar për ndryshimin ishte lindja e klasës së tre politike, e një force të tre politike. Kjo në kushtet ku ne jemi është e pamundur. Është e pamundur për momentin, pra duhet një përpjekje e gjatë, duhet punuar me kohë për këtë gjë. Lëvizjeve të vendosje ndonjë 12 vjet pak nga pak, deri sa arritin pas 12 vjetësh, 14 vjetësh, eksaktësisht, që të marri një shifër historike, që se kisha arritur askush, marri bi 50% votave të shqiptarve. Kështu që, kjo është një çështje edhe kulture, është një çështje edhe tradite, dhe shumë gjërave tjera. Kështu që nga kjo pikpamje, unë shoh që, për momentin, nuk duhet të humbë filli në debate të të kësaj natyre. Më kupton? Si më thënë, unë kuptoj se cila është zgjidhja më e drejtë sipas mendimit të tij, të qëndrohet tek faktet. Të qëndrohet tek faktet ose më të rëndësishme të fakte. Të qëndrohet tek faktet, një, e dyta, të kuptohet që sot betejë elektorale nuk është betejë midis një plani urbanistik më të mirë dhe një hapësire të gjelbër më të madhe. Nuk është se si do pastrojmë majrin e Tiranës, apo se si do sjellim ujë në të gjitha familjet Tiranë. Qytetarët shqiptarë me këto premtime janë deri në maj tundës. Problemi është që Tirana dhe qyteti është uzurpuar. Në momentin që Tirana, si gjithë Shqipëria për mua, është uzurpuar, pse themi uzurpuar? Kuptimin që qytetarët nuk e pyet askush nëse duhen prerë ose jo rrënjët e tyre. Nëse duhet apo jo që të shëmtohet qyteti i tyre. Nëse duhet apo jo që të shkulet historia e tyre, nuk e pyet kërkush. Në botë bëhet referendum dhe për një xhami apo për një kishë. Këtu nuk bëhet referendum për të shkatruar zemrën historike të Tiranës. I teket, shëmbet teatri, shëmbet stadiumi, ndryshon bulevardi. Pra, unë mendoj që opozita këtë fushat duhet ketë vetëm një synim dhe vetëm një slogan. Të largojmë të keqen. Vetëm kjo është. Okej, okay. Qëndrojmë pak të opozita sepse gjithmonë bën përshtypje. Sot do të diskutuar shumë në Britaninë e Madhe për kryeministrin e ri. Ai natyrisht ka patur një ngritje meteoritike në një sens, si më të ka qenë i parëndësishëm fare, i padukshëm dhe klasa e vet, partia e vet e zgjodhi si një mjet për të mos ta diskredituar atën përballjen e madhe me laboristët në të ardhmen, por edhe për të zgjedhur gjërat në këtë sens. Neve ndjejmë edhe në këtë diskutimet e mëdha që po bëhen kandidat, riorganizime, narrativat forta, reakcione populore në përsheshe, shtatori iku, iku tetori, do iku nëntori, marrëdhënie midis partive opozitare, e gjitha kjo është në një lloj pak të thuash, të paktën nga pamja konceptuale në një ngërç. Tashi, duke qenë ti më afër, duke qenë ti më në kontakt me grupime e njerëzit caktuar, ti mendon që ky impas mund të shëndoshet apo ka një rrezik që shumë vonë të kthjellohen mendjet organizative në raport me disa gjëra domosdoshme? Shikoj, unë shoh vështirë. Unë shoh vështirë që të dilet. Nga 1 deri në 10 sa vështirë që të kuptoj unë sa poshtë kemi rënë? 8 është e vështirë. Okej, okay, shumë. Por dalë, është shumë e vështirë. Pse është e vështirë? Ti përmendë disa element, por po marrim vetëm rastin e opozitës. Që po gjosh palët, të dyja thonë që jemi për bashkim, jemi për dalë, kjo që është Edi Rama. Tërko, ke një palë që vetëm pak ditë më parë, një veprim shumë çuditshëm, s'do kisha besuar kur, shkon bashkon votat me Edi Ramën në një ligj të sajuar, të arnuar, për eliminimin fizik, politik të një pjesë të opozitës. Kjo për mua nuk ka asnjë logjikë shpjeguese përveç se një pjesë shumë e vogël mund ta bëj ndoshta për inatin e Sali Berishës, një pjesë, po kur them një pjesë, them 2-3, mund ta bëjnë sepse kanë interesa dhe presin diçka në këmbim dhe këtë e fshehin nën antiberishizmin, dhe ka një pjesë tjetër që është shumica, që janë shumica, nuk e di sa mund të jenë prej tyre, të cilët e dinë që edhe 3 vjet do jenë aty, dhe është ajo shpreha e famshme, të kapim çfarë të kapim. Pra, ato 3 vjet, ata shikojnë që vota tyre paska një vlerë.
Dhe kur përmonde që parë që Edi Rama është i qetë e tjerë, mos të vijë çudi që po me këta të ndryshoj përsëri ligjin elektoral, ta bëj me prim, kam dëgjuar që po synon, po negocion me element të kësaj opozitës, që të kemi ndryshim të ligjit elektoral para zgjedhjeve përgjithshme. Nuk është çudi që të përdoren element caktuar edhe në fushatën e afërt për zgjedhjet lokale, kështu që çfarë impasi duhet të ketë këtu? Unë mendoj që duhet të heqë dorë. Është e vështirë politikë, sigurisht është e vështirë të arrish, sepse secili politikan synon maksimalizimin e votave, por unë do të isha më mirë që të jepet fundi lloj hipokrizie edhe ke pjesa e Partisë Demokratike, po flas zoti Berisha. Me të vetët, o me ata që me ata të tjerët. Është kohë, duan bashkime, nuk mund të ketë bashkim nëse votohet për Edi Ramën, nëse votohet për majorancën, nuk mund të ketë bashkim, s'është më opozit. Është një treg, dikur në thosha tregu Çam, për shkak se PDU-ja kishte bërë të kapërcimet fantastike. Njërë me Fatos Nano, njërë me Ilir Meto, njërë me Edi Ramën, njërë me Sali Berisha, pastaj prapë me Edi Ramën, kupton, edhe i pa ta dhënë këtë në kuptimin e pazarit. Kështu që nuk mund të bësh aleancë politike, se unë po flas për aleancë politike, për kompromis politik. Me dikë që votën e ka konjunkturalën varësi të interesave të caktuara. Kështu që prandaj them që është e vështirë. Kurse kjo rruga tjetër që them unë është pak më e rëndë, ka më shumë kosto, por ndoshta jemi në një moment që shqiptarët kanë nevojë edhe për gjë shumë thjesht, për të qenë të vërtetë. Këtë e vërë edhe në media. Shumë një program ose një emision ose një intervistë bën shumë më tepër efekt kur është e thjeshtë dhe e vërtet. Edhe politikën na mungojnë njerëzit e vërtet. Merë shiko figurat kryesore të majorancës që ata janë, po i quaj, si të thuash, ideologët e mbrojtjes propagandës e tjetë. Pa mbrojtje. A ka gjë më hipokrite për shumë kur dëgjon kryetarin e bashkisë Iron Velia që flet për fuksat, për spionët, për ata që bëjnë karrierë duke u lëpirë shefit, që flet për kodiun, për lidhjet e gazetarëve familjare në blok, ndërkohë që e ka gjithë partinë e tij. Edhe institucionin e tij paguan dynjan e gazetarëve në mënyrë literale. Pra, nuk e di, a ka më hipokrit se kryeministri. Kur mbledh policinë e shtetit dhe i flet për ndërtimet pa leje, gjëja paska bërë namin për një veshje asyri i Tiranës, që është ndërtuar para syve dhe veshëve tij, dhe ndërkohë, mbrapa shpinës janë kullat e tjera për cilat ai ka dhënë okejnë vetë. Kështu që ka hipokrizimet madhe se kjo? A ka hipokrizimet madhe sa ti flasë shqiptarëve për Baltën, për opozitën, për mediat, për jenat, ndërkohë që policia jote, që paguat nga ne për të na mbrojtur, kjo polici po i vdesin njerëzit nduar, po ushtron dhunda qytetarëve dhe po gënjen hapur qytetarët, taksa pagusit, për veprimet që bën. Sot kemi arritur në pikën, dikur kishim merak kur na dilnin fëmijët mos shkonin në një pub apo në një lokal se mund të kishin nga ata të fortë pistolet. Sot kemi frikë, themi po pe patrull policie, lutem hik ose ndalo mos bëja si lëvizje se nuk i dihet. Pra janë shndruar në kërcënim. Dhe prandaj them që dhe për opozitën ndoshta do të ishte më mirë të ishte më e vërtetë. Por i thënë gjërat ashtu siç janë. Më e vërtet një tjetër, më lufta arake, më drejt për drejt. Shikoj, lufta arake është diçka se kjo duket kemi hyrë ne në këtë qertullim, që s'kemi çfarë pyetje të bëjmë kur del Sali Berisha apo Ilir Meta dhe themi kur do fillojnë opozitë. Protesta, tha shtator, tha tetor, tha nëntor. Që unë mendoj që protesta nuk duhet bërë për hir të protestës. E bëri një Sali Berisha, u detyrua bërë një në këtë presionin kur erdhi Vučić në Tiranë dhe dështoi. Bëri një protestë, ndiej që kishte nevojë për një qishë shtat korriku dhe që një triumf. Protesta ka pikën e vetë vlimit. Unë mendoj që një parti e madhe nuk duhet të bëj gabimin që bëri, po themi, Lulzim Basha me protestat e veta. Nëse një parti e madhe, aq më tepër opozita e bashkuar, vendosin dalin në rrugë, nuk ka kthim mbrapa pa arritur një qëllim për cilin dalin. Se nëse ti del, them, për dorëheqjen e drejtorit përgjithshëm policisë dhe kthesh Keselia, dhe këndon himnin e flamurit dhe njerëzit shkojnë në shtëpi dhe policia i arreston natën dhe i plasën për biruca, kjo nuk ka si vlerë. Këtë mund ta bëjnë partitë të vogla, grupe të caktuara shoqërore, sindikata etj etj, sepse ato janë protesta sensibilizuese për një kaos të caktuar. Kur gjysma e përfaqësuesve të shqiptarëve del në rrugë, ajo nuk është për sensibilizim.
ajo është për arritje synimi. O e arrin, ose më mirë nuk del fare. Kështu që ato din vetë llogaritë e tyre, sigurisht nuk ka nevojë për të bërë çdo ditë protesta, këtë ne e dim, por çështja është që mos të shtym diçka që nuk e ka arritur kundër të bëjë një bumerang. Nuk e ka arritur akoma pikën e vlimit. Do dalin, do dalin, çfarë date kanë thënë, çfarë date nuk kanë thënë, kjo për mua nuk ka rëndësi. Për mua ka rëndësi strategjia me cilën opozita do hynë zgjedhjet lokale. Ti mendon që e ka hap shumë i mirë primaret? Ti mendon që e ka aktualisht strategjin gati? Mendoj që e ka. Okay. Mendoj që e ka, sigurisht, fakti që po shkohet me primaret dhe pavarësisht problemeve që ato mund krijojnë, se sigurisht krijojnë probleme, zgjidhet Adi po mërzitet Mandi, mendoj që sot për sot është forma më e mirë, sidomos për një vend si Shqipëria ku demokracia përfaqësuese është ekzekutuar në gjithë nivelet. Theksonë vërtetësinë e procesit. Do të duhet të kishte edhe një lloj vërtetësinë e procesit, sido që ti jetë i jep një zën kapitull dhe atyre që janë poshtë. Qoftë me deformimet që mund të psoj si çdo proces, është e pamundur që mos ketë ndikime, deformime, kontestime, prapse prap është hapi i parë, po them unë, në rikthimin e demokracisë përfaqësuese, sepse mos harrojmë, kemi të paktën një 14 vjet që demokracia përfaqësuese kene nuk ekziston më. Kryetarët e partive nuk bëjnë zgjedhje, deputetët emërohen, bën listën ai, interesi cili do politikan nuk është që ti shërbej komunitetit përfaqësoj qytetarë, po ti shërbej shefit dhe ta ketë mirë me atë, sa ai kanë listën dorë. Kam dhe i pyetje të fundit për ty, Mandi. Natyrisht, ka një diagram veprimtarie, ngjarje që ndodhin, të gjitha futen atë si timeline të këtij 10 vjeçari. Mendon që jemi tani në një moment që nga pikpamja gazetareske e analizës gazetareske është interesante apo është e palezetshme, si më thënë? Kjo që i palezetshëm momenti ku jemi. Më thënë vërtetë mund duket nga jera palezetshëm. Imagjinoj dashti se ndoshta ne jemi nga të vetmet vende që kemi prime time debate po, pra. Politike. Imagjino një familje që hap televizorin dhe dalin prapë në 2 ose 10 kolegë tjerë që dalin në mënyrë më të shpesht. Okej, okay, ti e ke njërë një afo, po them, po të fuz dhe ty të pjesa e kolegëve. Imagjino se çfarë problemi është kjo. Dhe problemi më themelor, mendoj unë, është fakti që gjithë kjo gazetari e analizës e debatit e opinionit, se edhe opinionisti është sigurisht me i kratë saktuar që ka opinion e vetë, nuk mbështetet mbi themele të forta të gazetarisë profesionale. Më thonë ju sa investigime bëhen Shqipëri, sa televizione harxojnë para për të çuar ekipe, për të investiguar, për të prodhuar fakte dhe informacione mbi të cilat ne do të ngrinim analizën. Ne diskutojmë, Rama tha, Berisha tha, e tha mirë, e tha keq, do bëj këtë, do bëj atë. Pra, dhe në këtë nivel kemi një rënje shumë të madhe, mendoj unë. Mund ta kemi arrit në si thua shpjekuria profesionale, zhvillimi teknologjisë, studiot e tjerë e tjerë. Filloi uniformiteti i ngjarjeve që por themelet në të cilat ngrihet analiza gazetareske për mua janë në erë. Shumë keq që ka momente të tilla, mam. Vetëm pyet. Mezi po presim atë që do ndodhi në muajt që vjen. Faleminderit me gjithë zemër që ti vjen, ta dish, edhe shumë faleminderit që je. Faleminderit që je këtu, Mandi, edhe që je në Shqipëri edhe që flet edhe që mendon e që thua. Dashur të shikues